Ekonomia shqiptare nuk do të shkojë në recesion pavarësisht krizës së fortë të çmimeve. Ky është parashikimi që bën Banka e Shqipërisë, e cila vlerëson se ekonomia vendase është likuide dhe e qëndrueshme dhe ka treguar që mund të përballoj kriza duke shmangur përjetimin në një rënjeje të përgjithshme të aktivitetit ekonomik dhe të shpenzimeve. Me gjithë goditjet e forta të inflacionit, ne nuk do të bijem recesion, ndërkohë që eurozona parashikon recesion, është në ethet e recesionit. Për të bërë të mundur rikthimin e inflacionit në objektiv dhe që çmimet të nisin rënjen, guvernatori Sejko gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë nuk përjashtoi mundësinë që norma baze e interesit të lekut të shkojë edhe në nivelin e 5% nga 2.75% që është aktualisht. Politika jonë monetare akoma mund quhet lehtësuese. Ne jemi detyruar të vazhdojmë normalizimin e politikës monetare, pra të vazhdojmë, kjo është dhe komunikuar, qoftë deklaratat e mëparshme, qoftë deklaratën e fundit. Norma interesit do të vazhdoj të rritet për të frenuar inflacionin. Kjo do të përkthehej në vështirësi të shtuara për të paguar kredit për huamarrësit, për shkak të normave më të larta të interesit që bankat e nivelit të dytë do të aplikonin për ta. Për këtë situatë, Banka e Shqipërisë jep si zgjidhje të mundshme ristrukturimin e kredive, pra bankat bëjnë lehtësime financiare për huamarrësit. Do duhet që bankat sipas klientëve të caktuar, qoftë individ, qoftë korporata ose bizneset mesme dhe të vogla, të shikojnë ristrukturimet e kësëve të kredisë ose të bëjnë disa plane ristrukturimi normalisht për të lehtësuar gjendjen e kredimarrësve. Kjo është mënyra kryesore për ta tejkaluar. Sa i takon amnistisë fiskale, Gen Sejko përsëriti se duhet bërë kujdes me zbatimin e nismave të tilla, sepse veç formalizimit të ekonomisë, ka rrezik për pastrimin e parave dhe mund të krijojë idenë se do të ketë amnisti të vazhdueshme.